denoncim për këta dy bile ky i fundit Armando Subashi që ka sot imunitetin e kryetarit bashkisë që është zgjedhur atje për të zgjidhur problemet e qytetarëve, vjedh pronat e qytetarëve, vjedh pasurinë shtetërore për të ndërtuar pallat privat, mu në qendër të qytetit Firit, 50 metra larg bashkisë Firit. Kjo është kallëzim në spak? Pikërisht për të rast kam bërë kallëzim në spak. Dhe kjo është mafia që për 20 vjet e ka shkatërruar qytetin e Firit. Mos e shikoni ashtu pllakat e shtruar, betonin e shtruar. Por krimet që këta kanë bërë me qytetarët e Firit dhe me pronat e shtetit, këto nuk janë vetëm për Spak. Këta janë për Strasburg, për krime kundër njerëzimit. Në 2018-ën Armando Subashi na i prish objektet edhe time edhe të mirës, gjasme për luliste dhe në 2022-shin një ple ndërtimi pikërisht në tokën tonë dhe në tokën shtetërore të vjetur. Për këtë ne mbajmë përgjegjësi dhe prandaj kemi thënë Spakut që në rast se kallëzimi jon është i rrem, të mbajmë neve përgjegjësi për kallëzimin të rrem. I gjithë krimi këtu fillon që kur Baftia Zeqo ka qenë kryetari bashkisë. Dhe mafia tani e çon deputet në parlament.